Jam në studio me Ermir Gjinishin, profesor në Institutin e Zhvillimeve e Studimeve Europiane të Universitetit Tiranës. Gjinishin, mirë mbrëma. Ermir Gjinishin, kënaqësi që të kam në studio. Jam në studio me Gjet Ndojn, i cili do të debatoj dhe diskutoj me Gjinishin për çështjet e lindjes mesme. Jam në studio me Flogert Muçën, gazetar, analist, Lexo.al, Flogert, mirë mbrëma. Kënaqësi. Dhe për balë Flogerti sonte, Marsit Gupi, avokat i njohur, pedagog tek Marin Barleti, dhe ndërko kam baruar për ligj dhe filozofi. Falenderit Gupi që të kam në studio. Nësa Gjetën e Njifrit i Gjithë është historian e njohur, me disa botime në jetën e ti, na i soli herën e fundit në studio. Gjinish përfulloj me ty pa umbur ko, po para se të flasësh, por një publik që nuk e konsumuar fare këtë lajm, sepse i duket i parëndësishëm, shiqyr për ne, shikoje këtë foto, ti e di, por ne përja tregojmë publikun, kjo është foto e ushtarëve izraelit, ne i kemi bërë me blur, nuk e dishtë më thëmë blur, pra i kemi bërë kështu të, i kemi bërë me, thuaj, me mjergull ato ftyra, sepse ndryshe po të mos i bënim, do na penalizonin në rrjetet sociale, se nuk lejohen, kështu që shikoni ushtarët e izraelit që kanë vrarë Sinuarin, bosin, kjo kanë do të dje, bosin e Hamasit në Gaza. Ndërkohë, Ledio, kam përshtypjen se kemi dhe një video përveç tyre fotove, që ose mund të shofim, është një video që ta ka dërguar Eno në moment e fundit, kur droni, ja, droni që fute, shikoni, droni që fute të godina që ishte plagosur, ndërkohë, ishte në gramat e fundit, Sinuari, ja, shikoni, ja, shturur në koltuk, shikoni një moment droni se si filmon, pa me në parë duke sigur është ushtarë që për filmonë, për fakt është një droni vogël që e dërgojnë në Izraelitët, forësa Izraelite, shikoni tani, shumë interesante, janë pamjet sa të frikshme, ajbe kurioze këto, nuk e di pëse onda ekranim dysh, dhe shumë dhe njërë, Ledio, është momenti kur Sinuari, si që shikoni është i ullur, ja, ka këthyër kokën, këthyër e ka të mbulluar, dhe një moment saktuar, hedh një tip hekur, ja, një gjë, ja, hedh dronit, ja, do të shikojmë dherë në fund të moment, shikojnë hekurin e mba në dorë, shikojnë se si e hedhë dronit hekurin, Sinuari. Opa, ka që është video. Ka që është video, po që ne do e mbajmë në sfond, tërko që Ledio fokuson Gjinishin. Gjinish, mund të më thuash momenti që ne pam Sinuarin, bosin e Hamasit që u vrat dje nga trupat izraelite, nga ushtria izraelite, si ka mundësi që droni është futur para se të godit e godina, para se a i të vdisa, ishte i gjallë në atë moment. Si u vra? Ma thuaj shkurtimisht, si u vra? Sinuar është vrar ditën e njëjtë në orën 4 pas dite. Është vrar, ai ka qenë shoqëruar me dy ushtarak të dy bodyguard. Kanë qenë 3 vet. Njëri ka qenë nga komandantët e zonës së Hamasit, aty ku bëhet luftimi. Është vrar në zonën që quhet në Rafah, po në zonën që quhet Tel Sultan. Tel? Quhet Tel Sultan, Kodra Sultanit. Kodra Sultanit. Në fakt aty është fush komplet, po Gaza në jug të Gazës duket. Po në Rafah. Në Rafah po. Pranë kufirit në kufi me Egjipt. Çfarë? Si çfarë ka ndodhur? Në fakt, edhe sipas të gjithë prononcimeve që ka bërë shteti Izraelit, sepse Izraeli e dha lajmin i parë, ka qenë një përplasje rutinë e paorganizuar. Do të thonë, vrasja, eliminimi i Sinuarit nuk ka qenë një operacion ku morën pjesë shërbimet Mosadi, Shabaku, shërbimet... Ndërkohë që a ishte i kërkuar që nga shtatetori. Ndërkohë që ishte njëri u më i kërkuar. Që nga shtatetori, një momenti që bë pogromi kundër 1000 ca vetëve që vranë këtë Hamas. Nëse u kujtohet, një nga tre objektivat që kishte Izraeli pas shtatetorit ishte vrasja Sinuarit. Dhe gjithë kohë, Sinuari ka qenë epiqendra e Izraelit në gjithë polimit. Ky ishte në krye të vrasjeve të tmerrshme të të pogromi që është bënë në shtatetor. Ky organizoi shtatetor. Ky organizoi, po. Ky ka organizoi. Domthonë ky është oka që organizoi dhe e zbatoi gjithë shtatetorin, sulmin e shtatetorit. Kështu që për këtë arsye vrasja e Sinuarit ishte jo thjesht goditje për atë që ndodhi, por edhe një farë kauze morale. Ishte hakmarrje. Po patjetër. Çfarë pra si u vra? Ishte rastisht thua ti? Ky ka qenë komplet rastisht sepse ushtarët që kanë vrarë nuk kanë forca speciale. Po çfarë ishin? Dhe madje këtu ka edhe diçka interesante. Këto video dhe këto pamje që dolën, ushtarët i kanë nxjerr para se të njoftojnë autoritetet zyrtare të ushtrisë. Dhe këtu kanë marrë një farë kështu goditje të brendshme, po themi, një farë paralajmërimi, sepse aty ka rregull, ushtarët nuk nxjerrin video, po ja kalojnë gjithmonë qendrës. Ministrisë së Ushtrisë, ajo i seleksionon dhe i bën. Kështu që në një farë mënyrë e dogji, dalja e videove dogji krijimin e një ideje që është një operacion i madh e tjerë, sepse aty nuk kanë qenë forca speciale. Si çfarë ka ndodhur?
ka qenë një operacion rutin, kjo ka qenë zonë e goditur nga ushtria izraelite, nuk ka pas njerëz. Kjo ka qenë një shtëpi e braktisur dhe e goditur, nuk ka qenë shtëpi kështu. Ka qenë e goditur më parë. Le t'ju shoqëron ndërkohë me imazhet, me foto dhe me videon që pamë. Tregohet edhe në video që shtëpia është shkatruar domethënë. Ishte goditur një shtëpi. Po patjetër. Mirpo në strategjitë dhe praktikat e ushtrisë izraelite, Izraeli është kjo që ato her pas here i krefin zonat. Edhe zonat që i kanë pushtuar, edhe zonat ku kanë kaluar ndonjëherë, i krefin sepse njerëzit e Hamasit lëvizin nëpër këto shtëpi të braktisura, nëpër këto gjëra. Kështu që ato i krefin. Dhe një nga të enjten ka ndodhur që ushtarët rutin kanë bërë krehen dhe kanë parë lëvizje. Kanë parë lëvizje dhe kanë shkuar. Kanë parë lëvizje natën. Po. Dhe kanë shkuar pastaj. Aty ka pas një përplasje direkte e këtyre tre personit, Sinuarit me dy njerëzit tjerë të Hamasit, me ushtarët izraelitë. Ç'mund të Sinuarin të shtimë, por kjo është shtëpi, kjo është shtëpi e goditur. Pra kjo është shtëpi e shkatruar, atë Sinuari... s'ka drita as ujë asgjë. Po ashtu janë gjitha shtëpiat në Po si jetonte Sinuari atje, më ishte bosi i Hamasit. Nuk jetonte, ja do ta them. Nuk jetonte. Do ndryshe nga ç'e perceptonte Mossadi, i cili gjatë gjithë kohës thonte që ne e dim me garanci ku ndodhet Sinuari. Dhe ata mendonin që ishte në tunele. Dhe po. Dhe ato thonin, është tunele, po ne nuk udasim dot sepse është i rrethuar me 20 pengje dhe ne do vrasim njerëzit tonë. Bravo, kishin hallën e pengjeve të tyre. Faktikisht realiteti tregoi ndryshme që Sinuari pasi ishte njëri i terrenit dhe gjatë gjithë kohës pasi lëviz nga njëri front në frontin tjetër. Po një vit rresht. Ndoshta jo për një vit, po për një kohë gjatë. Për një kohë gjatë, po. Kryesore është që nuk u kap në, nuk ishte nga njerëzit që jetonte nëpër këto tunele. Pra, ra në prit, rastisht u këmbyë zjarri, dy u vran. Dhe ky mbeti i plagosur dhe video tregon momentin që ky është i plagosur faktikisht. Po pra. Atëherë, ushtarët izraelit prap nuk kanë ardhur forca speciale, kanë po të njëjtë ushtar, fusi një dron dhe kjo është praktik e izraelitëve gjithmonë në vendet ku dyshojnë fusi një dron, janë dron vegjël që i kanë gjithë ushtarët, domethënë, që thjesht vëzhgon, kontrollon dhe përcjell pamje. Aty kanë parë këtë që nuk e kanë ditë prap që është Sinuari. Më kupton? Dhe në pamundësi për të futur vet, kanë njoftuar bateritë e tankeve dhe tanket kanë godit. Kanë godit tanket. Me dy predha. Dhe po ta shikosh. Pra një sekond, gropa e madhe në kokë, që ne nuk e tregojmë dot për arsye që tash fillim. Shumë e madhe. Një grop shumë e madhe që është në krah syrit të si i bie, domethënë në krah syrit të majtë. Ishte një grop e tmerrshme mu këtu që ishte ajo ishte horror plak, domethënë atë imazhin nuk e shikon dot, edhe në shtëpi është vetëm. Horror. Horror komplet, ndërkohë fytyra ishte e paprekur në një famyre, ishte thjesht me pluhur, po ishte paprekur, ishte thjesht një sapë një grop. Ç'është ai, është plumb? Jo, nuk është plumb. Po çfarë është ai? Ai është copa të predhës sepse edhe gjymtyrët i ka cop. Ora, nuk ka vetëm këtu. Bravo, edhe këmba ishte prerë komplet. Po, këmbën që është. Këmba ishte prerë, ishte kaput këmba. Po zgoditje plumbi. E, ishte si këto filmat horror vaj. Dhe po ta shohësh dhe po ta lidhësh sekuencën çani. Po ta lidhësh sekuencën ky në momentet e fundit kur vjen droni ishte në katin e dytë vilës. Po aty është ka dytë. Ndërsa kjo pamja është poshtë fare dhe vila është shkatruar. Domethënë pas goditjes me predha të tankut. Kjo është ky është momenti. Megjithatë, ushtria izraelite, ushtarët izraelit nuk e dinin që mund të ishte Sinuari. Dhe ka zgjat 8 orë, 10 orë kjo. Deri sa të identifikoi krejtësisht. Dhe çfarë bën për të identifikuar? Dhe kanë kputur një gisht, gishtin e vogël për të bërë analizën e ADN-s. Sepse Sinuari ka qenë 23 vjet në burgjet e Izraelit dhe ato kanë pas gjitha analizat e të burgosërve dhe pasi verifikuan ADN-n, atëherë doli ministri i mbrojtjes, pastaj shefi i shtabit, pastaj më pas Netanyahu. Pastaj doli Bibi. Pastaj doli Bibi që në fund me vranta, është lajmi mirë për izraelitët, për pengjet tona, për pogromin e 7 tetor etj. Po. Dakor. Pra i prën gishtit që të vërtetonin ata e kishin ADN-n e Sinuarit, nga që ishte në burg 23 vjet në Izrael. Kush ishte ky njeri më vonë? Çka personazhi ka qenë ky më vonë? Ka bërë 23, të ta them unë vetëm çka kam dëgjuar dhe ti që njeh më mirë vendin atje zonën, rajonin e të gjitha këto, se njeh dhe gjuhën, sepse ti di dhe gjuhën e atyre, pra ti shikon gjithkohon në televizion dhe gjuhën e tyre, gjinisht dhe kjo është një shans i madh për ne. Ky njeri ka qenë 23 vjet në burg, pra që ka u shfutur moshën 20 vjeç për herë parë. Të shfut 3-4 herë në burg. Bukur, ka dal, bravo, ka dal pas 23 vjetësh. 2011. Në 2011 dhe tani që vdiq, dije që ishte 61 vjeç apo 61 62 duke të gjetur. 62. 62 vjeç dhe ky njeri ka pasur dhe një tumor në kokë. Dëgjova. Pas informacionit. Cila është e vërteta? Të gjitha këto që thatë ju janë të vërteta. Ëh. Çka? Ishte shumë i lexuar, ka bërë dhe libra. Sinuari? Gjet. Po. Ka bërë libra. Sinuari është. Sinuari, ai fytyra atë që duket ashtu. Njëri më shumë ka mësuar hebre, më thanë gjithë. Hebreishtën po. Hebreishtën e dinte në mënyrë të përsosur, ka mësuar në burg.
Madje, madje flitet që kjo ka ndihmuar, periudha e burrë ka ndihmuar, jo vetëm përmirësuar arabishtën, por edhe studiuar mentalitetin e psiqikën e ebreve. Bravo, bravo. Kjo ka ndihmuar sa i mali. Superior në Pra këta francezë që dëgjojun dhe arabët i dëgjon ti, pas kanë ditë lajmë apo. Po Franca është violina parë për ndihmuar në lindjen e mesme. E di, e di. Ska histori të vjetër, ishin 10 Franca atë, sidomos në atë zonë e Shamit. Ajo ka krijuar ato shtete. Franca ka krijuar me bashkë me Britaninë. Tani çka ka ndodhur? Sinuari ka lindë vitin 62, shumë shkurt, po bëjmë një kështu sket vogël. 62 në një nga çadrat e këtyre të shpërngulurve, ka lindë çadër, domethënë. Me pak fjalë, Sinuari është rrit me vujet e Palestinës, në kamp. Është rrit me vujet e Palestinës. Që në moshtre, ai angazhohet në Hamas, sepse duhet të thonë dhe kjo. Gaza nuk ka asnjë lloj alternative tjetër përveç Hamasit. Njerëzit nuk kanë ku të mbështeten, sepse duhet të thonë që Hamasi, këtë po e themi për njerëz që nuk kanë nevojë të dinë shumë gjëra dhe që harrojnë. Nuk është vetëm një organizatë ushtarake, terroriste tashmë, po është organizatë politike, ata kanë fituar zgjedhjet, ata kanë fituar zgjedhjet aty. Po patjetër. Pra ata janë parti dhe qeverinë, po patjetër. Po pra. Është fikse kjo. Është qeveri. Ndërkohë që Abu Mazen dhe kjo pjesa tjetër e Fatahut mbetur, domethënë janë tek bregu i perëndimor. Tani çfarë ndodhi? Që ky shkëlqen që vitet që kur ishte në moshën 20 vjeçare, aty burgoset për herë të parë, s'është burgos 4 herë, në vitin 82, 84, 86 dhe 88. Në 88-ën u burgos që ndeti 23 vjet. Është burgos për vepra më të vogla? Se është burgos, është shumë interesante sepse intuita e këtij njeriu është e çuditshme. Ky kërkoi liderit atëherë Mahmet Yasini të krijonte një celul që do merri vetëm me çështjet e sigurisë për të zbuluar agjentët palestinez që i shërbenin Izraelit. Ah, dakor, si kundër espionazh. Zbulim, bravo. Dhe këtu filloi të marri dhe ka qenë jetë e zakonshme dhe është dënuar sepse ka vrarë 4 palestinez si agent dhe disa ushtarë izraelit. Për këtë është dënuari. Qartë. Përfundimisht, domethënë, në vitin 88, është dënuar me 4 burgime të përjetshme. Pra e njifte këmbëzën e armës. Po patjetër, ishte 120 vjet, po them, që i ri. Edhe i penës, edhe i pushtit. Ishte edhe i penës dhe i pushtit tipi. Jo, realisht, bravo Marsit. 4 dënime të përjetshme çka. Dhe ky nuk kishte shans dilte. Kështu që gjatë gjithë kohës, siç e thatë edhe ju, edhe si ndodhi? Ky studioi Studiore hebraisht, ka shkruar libra nga burgu, ka shkruar libra nga burgu. I doli të morin në tru, në kokë, më duke. Kjo ka qenë shumë interesante puna të morin që se më lejon 20 sekonda. Po, unë e di po të regoja njërës dhe shumë burgu. Kjo paralizohet në burgu. E ka paralizat trupit, sigurisht ishe personaj që njifesh nga gjithë burgosur, sa tje pjesa më madhe janë Hamas. Kuptohet, njërës Hamasit, ka dhe civil, po një pjesë. Izraeli refuzon të i bëj shërbimet, fillon temperatura, fillon problemet tjera dhe bëhet një grev. Dhe atëherë ndërhyn mjekësia izraelite. Bëhet një grev nga shokët e vet në burg, nga burgosur dhe tjerë. Dhe marrin dhe i bëjnë një operacion 7 orë në kokë. Në Izrael. Në Izrael. Dhe gjejnë një mas në pikse gjaku në truja, heqin dhe ky kthehet në normalitet. Pikse gjaku e thua ti, po ai ishte tumor. Ishte mi, po flitet që mund të ketë qenë jashtë, ishte mi ose tumor, nuk di. Okej, dakor, çfarë fik, apo ishte i smundjeron, që ai do vdiste. Ishte në tru, domethënë. Dhe e shëruan izraelitët. E shëruan izraelitët. Dhe e bukur është kush ishte në pushtet kur u mor ky vendim që hajde ta shfutojmë këtë. Kur ka qenë Netanyahu. Ka qenë Netanyahu. Dhe dy raste ka qenë Netanyahu. Kryeministër. Në vitin 2011 ky lirohet nga puna, nëse kujtohet, ka qenë ajo marrëveshja e madhe me Gjelat Shalitin, atë ushtarin që u kap nga Hamasi në vitin 2006 dhe u deshën 5 vjet negociata në 2011, që u bëja marrëveshja midis Hamasit dhe shtetit izraelit dhe në këmbim të një ushtari u liruan 1027 palestinezë nga burgjet. Bravo. Nga ato të liruan. Nga ato 1027 ishte dhe Sinuari. E këtu ka një debat tjetër. Nëse më lejon midis ushtrisë dhe Netanyahu, sepse Netanyahu ka qenë kryeministër atëherë që ka firmos listën. Dhe ky ka qenë një debat i heshtur gjatë kësaj kohe në Izrael, sepse ministri Galand dhe tjerë dhe Shabaku dhe drejtuesit e Mossadit thonë si e lirove ti këtë. Sepse ky është njëri i rrezikshëm dhe kur lirohen njerëzit nga burgu, çani, do dali kartela që është nuk përbën rrezik për shtetin Izrael. Dhe Bibi çfarë tha atko? Bibi e kaloi në këtë formë, domethënë. Tha nuk është aq i rrezikshëm sa mund na prishin. Ka thënë që nuk është i rrezikshëm. Ndoshta ashtu ka qenë, sepse burg çfarë do bësh, domethënë, ne kam parë njëri serioz që studionte. E vërtetë është ky doli në 2011, më njëherë angazhohet në Hamas, në 2012 ky zgjidhet shefi i Hamasit për Gazën, për gjithë Gazën. Domethënë, u bë person shumë i rëndësishëm. Ky është dhe koha ku martohet, është martuar shumë vonë, 49 vjeç më sa. Kishte fëmijë? Ka pas vetëm një djalë. U që një video e pashme një djalë të vogël kishte, po. Ai duhet të jetë diku 10 vjeç, 12 vjeç, domethënë. Po me ku martua, dim gjë? Po është martuar me një mësuese palestineze. Edhe ajo kshu e lexuar palestineze. Po jo nga Gaza. Nga Gaza. Nga Gaza. Nga Gaza, aty është martuar.
Dhe jetën e ka kaluar jashtë familjes për herë vërtetë. Po prindrit, po prindrit do se ky ka pasur një vëllai që pritej të bëhej tani shefi, tani tani për pak do flasim për shefin e ri të Hamasit. Kur bë këmbimi, kur bë këmbimi. Pra më përpara një nga vëllezërit. Jo, jo, një nga vëllezërit, po. Një vëllai tjetër ishte prindër. Sa i tjetër ishte kandidat për ta. Ishte kandidat, po nuk u zgjo. Vllai që ishte kandidat quhet Muhammed Sinwar. Ky ka qenë njeriu i cili ka negociuar marrveshjen e 2001 kur doli Sinwari. Ah, dakor. Sigon si bën lidhje. Vllai është më i vogël. Po më i vogël se ky. Tash i mirë që gjinish. Një sekond, para se të vim. Tani? Po, po. Mirë që u diskutu pak gjatë rreth personit të tij, po. Pyetja për ty, sigurisht është. A do ndryshoj gjithë tani lindjen e mesme pas vrasjes së këtij të Hamasit apo lufta do vazhdon njësoj? Pra, trosh muhabeti, këta kanë bërë thirrje amerikanët dhe izraelitët, tani është momenti të dorëzoheni. Nëse lironi pengjet, shumë prej ush Bibi Netanyahu do mbetet i gjallë. Ti si mendon? Do të dorëzohet Hamasi? Do i dorëzoj pengjet? Unë mendoj që apo do apo Hamasi, apo lufta do zjerohet edhe më shumë. Hamasi ka humbur shumë terren dhe për të dal pak edhe te pjesa që u vras spontanisht, ai nuk është vrarë spontanisht. Spontanisht kapi rrjet apo ajo rrjet atje për atash, për terroristët. Qartë, qartë. Dhe kryeterroristi ishte Sinwar. Ky ishte kryeterroristi, po. Kryeterroristi. Por ai rastësisht nëse do të themi që me prioritet i ka Mossadi këta ti kapi, e ti godas, si që ka goditur, por kjo nuk do të thotë që pjesa tjetër e ushtrisë që kre, si që tha Gjinishi, po, nuk e ka dhe nuk i ka në gjurmim edhe i azhyson aty ku ti gjej. Më thuaj të lutem gjet me dy fjalë. Vrasja e është një humbje shumë e madhe për Hamas. Këtë e morën vesh. Është një humbje shumë e madhe dhe një fitore e Izraelit dhe e Perëndimit, se Izraeli tash un kam bindjen që atë këtu nuk kemi të bëjmë me luftën mes Izraelit dhe Palestinës apo luftën mes Izraelit dhe pra ti thua nuk po luftojnë dy shtete. Dhe Hamas. Dy shtete. Dhe Hamas edhe pse Hezbollah, edhe pse nuk njihet si shtet Palestina. Në Liban. Ti thua është përplasje e kujt? Por është përplasje shumë më e gjerë se sa ato mes dy shtete. Ato janë pjesa sintetike ose pjesa simbolike. Përplasjet, po përplasjet të dy botë, të cilat në fakt janë botë që përfaqësojnë dy civilizime. Që do me thënë, civilizimi si pas teje gjithë oriental me frym islamike dhe civilizimi perëndimor euroatlantik. Me frym izraelite. Me frym judo-oksidental. Izraeli është komplet kulturë. Judo-kristiane. Jo, jo, është komplet kulturë. Izraeli është instrument. Gjithë. Me frym judo. Për ta përdor perëndimin, ndërsa perëndimi është shumë gjë më madhe. Me frymë judeo-kristiane do të thoshë. Jo, jo, nuk e them, ata janë një instrument i perëndimit. Por këtu kemi të bëjmë, nëse do themi qytetërim, Izraeli nuk është qytetërim, Izraeli është një kulturë. Po patjetër nuk thash qytetërim e qytetërimit perëndimor. Po, pra. Po qytetërimi perëndimor përfshin Europën, përfshin Amerikën, përfshin Australinë. Po bash pra janë. Kanada. Na themu judeo-kristiane. Po nuk duhet të arrijmë në konkluzion. Nuk po them greko-romake se këtë gjë. Thjesht për faktin se është instrumenti që përdoret nga perëndimi. Izraeli. Izraeli është quar atje pikërisht se ka motiv për të qëndruar, sepse është kthyer na dheun i judejt janë kthyer na dheun e tyre atje dhe futja atje mas 2000 vitësh ka ngjall një reaksion të jashtëzakonshëm dhe kjo i pëlqen Perëndimit që ka sipas të tërhiqet Hamasi një popull që nuk tërhiqet gjet ndihmë nga arabët nga përplasja. Perëndimi po përdor si kurban Izraelin. Perëndimi nuk po përdor si kurban. Se Perëndimi do të Izraeli apo do sikur ban Perëndimin, ecë më vesh. Jo, nuk është asnjëra as tjetra. Po cila është gjet? Unë mendoj që Perëndimi e përdor po dhe e mbron një herësh. Ajo pjesë e Perëndimit, Izraeli, po është maja e një fushate, e fushate kundër terrorizmit. Tani më përgjigj pak mua. Po. Sipas te nga eksperjenca jote, ti je historian. Kjo gjë që po ndodh me Hamasin që po i bien gjithë liderat, Izraeli po i vret të gjithë. Vrau atë, si e kisha, e një, po. Vrau të gjithë kreun e gjithë Hamasin në botë, po. Vrau të tani. Nasrullahun. Ka vrarë një 3-4 tjerë, janë shumë. Nasrullahun andej, Hezbollah. Jo, po flas për Hamasin. Edhe Hamasin ka vrarë. Hamasi i shkatroi gjithë. Bravo. Tani, sipas te, po këtë dua me një fjalë, sepse shoh dhe orën ndërkohë që ti kap të gjitha gjërat. Të rriqet Hamasi apo jo? Kotë e dua kotë për qef, e që do jemi këtu dhe do vazhdojmë misionin. Hamasi, nëse nuk të rriqet, do shkojë drejt vetë azhjesimit. Ti thua do vetë azhjesohet, ti ke bindjen që... Unë them që një moment, kjo është një moment i përshtashëm, ndoshta, edhe i voliqëshëm
për të përfituar Hamasi për të kërkuar paqe. Po, një Hamas do bie. Mos vetë çfarë zëso. Mi, po një Hamas do bie me 100 Hamas do ngrihen, kujdes. Urrëti aty është shumë e madhe. Urrëti aty është shumë e madhe, po ata janë përballë. Qose se shfrytëzon për të bërë falje, qose se shfrytëzon gjithë për paqe, thot mund të shkatërrojnë. Ata kanë rastin, po do zbulojnë. Kanë rastin të kërkojnë. A mund të shkatërrojë Izraeli, thua ti gjë? Jo, Izraeli nuk mund. Jo, mund të shkatërrojë, jo, ka për. Izraeli nuk mund. Jo, më burr, vetë shkatërrohet Hamasi, thot. Hamasi ka rastin që të kërkoj të bëj marrëveshje. Hamasi. Tani është momenti. Por ndryshe, Hamasi po shkon drejt shuarjes. Drejt shuarjes. Sepse ata janë futur në terren, ata e krehen dhe e kanë. Një sekond. Të hapsi llafin. Rallën e ka Hezbollahu. Bukur. Prit, do vemi atje. Çto të filozofi? Unë mendoj që ultimatumi që zoti Benjamin Netanyahu, i buri pra ose tani dorëzoni. Ne në këtë emisioni flasim shkurt Bibi. Po, Bibi. Dhe pseudonimi bukur është. Jo, po Bibi i thot gjithë bota në fakt. Po. Dha një ultimatum, i cili konsiston në veprime, pa në kuptimin e real politikës, fuqinë e tregove, pas e goditit liderin e kësaj lëvizje. E tregovi se ka goditur disa lider. Disa lider. A, pra. Po, lëvizja fundit ishte Shamati. Dhe ultimatumi ti konsiston në fakte, pra në prova, në termat real politikës, ky lloj ultimatumi është i bazuar dhe ka raport me frikën dhe me fuqinë. Dhe ato imazhe i tregojnë të gjithë mbështetësve dhe atyre që janë pjesëtarë të Hamasit, atyre të lëvizjeve, që ose tashmë ndaloni, ose ju do përfundoni më keq se këta. Unë mendoj që ky lloj palëmërimi, dhe edhe ajo që i bëre pak më përpara pyetjes zotëris, pra sot Hamasi, më fal, Izraeli ka alat apo po përdoret, unë mendoj që nga njëherë edhe forca konsiston në alatë që ti zgjedh. Dhe kauza e kujt është? Sot është kauza e Izraelit, s'është kauza e Amerikës, në atë territor. Patjetër. Në atë kontekst, kush përfiton pra nga ky funksion? Izraeli. Pra, deri tani u mendoj që Izraeli, premtimin që dha, qoftë u kujtohet para disa muajve Benjamin Netanyahu, ai tha ne do përgjigjemi dhe përgjigje do jetë fort. Dhe kjo që ndodhi. Dhe u mendoj që ky ultimatum është paraimërimi i asaj që do të vijë më pas, i cili është shkatrimi total i frontit. Por është një fitore vetëm Izraelit. Është edhe e perëndimit që mbështet Izraelin. Dhe këto janë Unë mendoj që është totalisht fitore Izraelit. Deri për drejt fiton Izraeli. Debati i hapur. Po s'ka mbaruar lufta më. Një sekond, po pra. Prandaj po them, pra prit një herë, jemi herët. Jemi herët, nuk e diet. Floger, ti që nuk merresh me këto çështje, se të nuk është fare sfondi jot dhe nuk është pasioni jot dhe mirë, bën si puna ime. Unë jam duhet mendem se jam moderator dhe dua të. Ne jemi kurioz. Po, pra jemi kurioz. Ti ku pe fytyrën me atë vrimën e madhe në ballë të këtij Hamasit, bie në keqardhi apo jo? Të këtij sinuarit. Apo the një terrorist më pak. Jo. Si qytetar po thotë tani. Për çdo qenie sigurisht që ta shohësh në atë gjendje keqardhje patjetër, çdo qoftë ai, por kam një fjali në fakt nga ana e nga ana politike, nëse mund ta them. Jepi. Izraeli është në momentet e fundit që mund të ketë mbështetjen absolute nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për t'i dhënë revanshin Dum. Final. Pse mendoj që është më tepër? Nëse në javën e parë të nëntorit zgjidhet jo Kamala Harris, por Donald Trump në kryet shtëpisë bardh, gjërat mund të ndryshojnë. Ti do thot? Mbështetja amerikane e Trumpit ndaj Izraelit nuk mund të jetë kaq e lëshuar sa ç'është e Bidenit ndaj. Mos është e gabim, thonë që do jetë më e madhe. Nuk e di, Bibi po punon për Trumpin. Un di që Bibi dhe lobi hebre është jashtëzakonshëm SBA, kjo nuk diskutohet. Jo, te Trumpi, te Trumpi. Po, patjetër, por nga ana tjetër Trumpi e ka si parim të fushatës tij që ne do mbyllim lufra. Pra, nëse fiton Trumpi ne këtu do e vërtetojmë nga janari i tutje kur futet zyra apo. Patjetër, sepse Trumpi thotë unë do i mbyll luftrat. Tani mundësia për t'i dhënë premtimet në fushat ti e di që dakord, më dakord. Takon vetëm atyre që i besojnë. Patjetër, jo mbaruam këtu, mbaruam. Plaset pyetja dytë në ekran, le dio.